Une, mirë po me qenë vigilant, gjithmonë është mirë. Visar, vetë i përfshirë në raportimet e luftës, vetë e ke po atëmerin e luftës më afer se shumica prej nesh. Pse zgjedh një person një karierë të tillë? Po me të tregu drejten, unë e dyshoj që zgjedh dikush karierë të tillë, thjesht janë disa vendime të cilat ti merë bazë të, nuk e di, përgatitjes profesionale, pastaj pak identifikuash me çështjen edhe mundohesh me dhon kontributin ton sa do të vogël në atë industri apo në atë sferë të jetës. Edhe kur fillon, mas nëjveç bosh pjesë e tregimit, edhe natyrisht ajo të kalon për ditëshmëri, edhe si është vazhdon me mundu, me i dhon botës lajme prej palve të cilat nuk e kanë atë mundësi me i plasu ato lajme jashtë. E njëjta ka ndodhë gjatë luftës në Kosovë, ku na kemi qenë të izolum faktikisht prej me tregu anën tonë të tregimit, edhe unë mundu me bo maksimumin tim, në ato aftësit e mija, sa atërë ka qenë sfid me qenë shqiptarë, plus me qenë edhe gazetarë shqiptarë, ka qenë problem në 4 orë, për aparatin e sigurimit shtetënor edhe për krejt këto. Kështu që unë e mujë me të thonë që kanë qenë kohëna shumë sfiduse, po ti bosh pjesë e tregimit edhe mundosh me i dhanë zo atyne që nuk kanë. Nuk është një zgjedhje. Nuk është një zgjedhje, nuk janë skena të cilat. Gjendesh edhe e vazhdon pastaj. Të parat janë, jo, nuk janë nga... Këto janë fotot e Kosovës një ilustrim. Këto janë para trupër britanes të cilë kanë hyjë të partë në Prishtinë. Kjo është rruga kryesore pri menzë studentave deri tre komuna. Kjo është normaliteti një gru me një fëmi. Këto janë rinia jonë me njerë të dalë me festu, pritje të qlirimit. Ta shë veç po shkojmë të foto tjera ilustruse të cilë, kjo është Reçaku, për shambull, gjatë ceremonisë vërimit, 45 viktima, nuk e di. Por nuk e ndalë me luftën në Kosovë? Po nuk kemi ndalë, na kemi vazhdu edhe në vitin 2000 në Preshev Medveç Bujanovc, edhe në 2001 në Maqedoni, në fshatën atë kur kanë qenë konflikte, pastaj kemi vazhdu edhe kemi bo edhe krizën e refugjatëve sirian, protestat ndryshme, zgjedhje, lajme të këqija, po që janë lajme të mira. Po që... Për neve, të mira, për popullatën të këqija. Kur nisi sulmi rus në Ukrajinë, dërlojmet ma që përndora ishte lufta e parë me cila do dokumentohet në TikTok. Ndryshoj shumë qka për juve si fotoreporter kur një luft transmitohet edhe në rjetës si TikToku? Jo, shisho, nuk, na ditën e parë kur ka fillu ofanziva ruse, na e minis me njëherë, me marën e lojmet, na e minis me kolegën tajmë Florentin Bajramin, si përfaqësues të Associated Press në Kosovë, na kanë delegu me njerë me shku në Ukrajinë, edhe na e minis kemi mri mas 18 ore në Kufi, ku edhe aty na jemi ndalë, edhe kemi pas obligim prej kompanisë me për cilë krizën e refugjatëve Ukrajinas në Poloni, ku mrena 2 ave ose 3 ave, nësë që më gabim, kanë mri me dalë deri në 4 milion Ukrajinas. Ne kemi evidentu që atë të eksodus të populatës. TikToku ka qasje më të madhe, po lojmet kredibile dhe ato që e qojnë peshën e vetë, do me thonë prapë se prapë kanë nevoj për profesionista. Është tjetër një gazetari qytetare që e qujmë na, ajo e ka natyrisht ljeftën e vetë, po thjesht aty nuk mund është me e identifiku, mos po shfrytëzohet si proksi ose si satelit për qëllimet tjera. Qajo është edhe problemi më i madhë sot për sot, është dezinformimi ose misinformimi me skenar të qëlluar, se nuk po din pikë spari kush është prodhusi i lajmit,
edhe dy, çfarë kredibiliteti ose çfarë besueshmërie ka. Dhe këtu besoj që mandi shfaqet problemi kryesor e atyre të cilët janë konsumues këtyre videove ose